저 모지쿠 더치 이니앙쿠 지금 보드 시간부터 디네 치어 숨지알로스 에더 카포스 다시니 버무 에 오네 약세 아트네 치칸 다시니 버니 주름 버 모지쿠 모지 Para Sirianis, onë puninas, onë puninas shumë krenor që mas shumë vjetë, do me thonë këtë një heri i presh mi kongë, do një gatilit nga për interneta, nga për sene. E sot, jena mitis Mitrovicës, bashkë me legendën e i popit shqiptarë. Apo një shumë këtë dhe të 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 të